Pas ndarjes dhe thumbave ndaj Bleros, Afrona Dika bën veprimin e papritur. Afrona Dika dhe Blero Muharemi janë përfolur prej disa muaj se I kanë dhënë fund martesës të tyre. Modelja dhe këngëtari nga Kosova, të cilët u martuan në shtator të vitit 2019, nuk e ndjekin më njëri tjetrin në rrjetet sociale dhe kanë fshirë çdo postim të përbashkët. Blero, I cili nuk I ka shpëtuar dot interesit të gazetarëve, është munduar që të shmanget me lezet dhe nuk ka pranuar se ka një krizë mes tyre. Gjatë ditëve të fundit, me postime që bën në rrjetet sociale, duket se përcjellin ndaj njëri tjetrit disa mesazhe të koduara. Ishte Afrona e cila festoi pak ditë më parë 30 vjetorin e lindjes dhe foli për fillimet të reja. Kjo deklaratë pasi një konfirmim se gjithçka mes tyre ka marrë fund, por nuk mjaftoi me kaq. Më pas ajo bëri një tjetër postim përmes të cilit duket sikur thumbonte ish partnerin e saj. Modela shkruante se sa më shumë rrite, kuptonte se kishte humbur gjëra kollti. Por më njëherë pas këtij komenti erdhi dhe reagimi I Bleros duke cilësuar mos mirënjohëse. Sa kaq së fundmi Afrona ka bërë një veprim ku ka hedhur dyshime mbi raportin e tyre.